Para letrës së Krye Demokratit Basha dhe përgjigjës së Krye Ministrit Rama, majoranta dhe opozita ndanë qëndrime të kundër dhe saj për ketë procesit të negociatave, si dhe për pikat ku palët nuk bie nda kort, duke më shtetur se cila propozimin e vetë. Në një deklarat për 16 pikash të opozitës së bashkuar, theksohet se ka pranuar pak kushte paketën me Kalister Plus, por si pas opozitës, kjo paket është refuzuar nga Rama. Një nga pikat e kse pakete, është edhe që zjedit të mbajnë më 16 korikë. Duke pranuar propozimin e integruar me Kalister Plus të paracitur nga Zoti Hojti, i cili nuk përfshin shumë nga kërkesa tona thelbësore, opozita ka dëshmuar vullnetin dhe mirë për të punuar drejt një zidje politike që do të garantoj shqiptarve kushtet minimale për zidje të lira dhe të ndeshme me pjesmarin e opozitës. Opozita vendosit i thot po propozimin të integruar me Kalister Plus në mirë për angazhimin e Zotit Hojti në emër të Departamentit të Shtetit, si dhe shumë antarve të shquar të Kongresit të Shtetëve të Bashkuarat të Amerikës. Pas i opozita ka thënë qartësisht po, në i propozimit të integruar, tani është koha që Zodi Rama të thotë po, dhe të hapë rrugë për të garantuar së bashku për mes dialogut që këj propozim të jetë plosisht izbatueshëm. Në 16 pikat e diskutuar nga opozita me i, ambasadori Lusi dhe negocetorit e majoransës së përmëndet votimi elektronik në këto zjedje, pike cila nuk përmëndej as në paketën me Kalister dhe as në propozimet e kreut të qeveri së Rama. Gjithashtu, pëdë është të reqën kërkesa për zjedjet në vjeshtë duke u përmbajtur pikave të paketës me Kalister, e cila parashikon që shtyrja të jetë deri në 16 korrik. Në deklaratën e koalicionit opozitar, thuhet gjithashtu se gjatë negociatave, pakica parlamentare ka rënë dakord për votimin e ligjit të vettingut në kuvend pas arritjes së marrëveshjes mes palëve. Në kundër përgjigje, Partia Socialiste thekson se askush nuk mund të dalë mbi palët dhe rregullat demokratike, dërsa i kërkon opozitës që të heqë dorë nga shantajet e rrugës. Regulat e bashkjetesis demokratike nuk blenë vetëm për qytetarët, por edhe për partit politike. As një parti politike dhe as të gjitha partit politike së bashku nuk mund të pretendojnë as të dalin bi këto regula, as të bëjnë pazare me këto regula. Për kundrazi, partia socialiste beson se duhet të jetë forca e shëmbullit në përpjekjen për të bërë shtetë, dhe jo shëmbulli forcës që thyën regula që as një qytetar nuk i lejo të thyëj. Shqipëria Europiane për partinë socialiste nuk është slogan, por një shtetë dinitoz, ku as nuk është mbi kushtetutën dhe ligjen. Edhe në këtë replik në distancë bie në sy se thelbi i deklaratave është data e zgjedhjeve, ku nga ana e opozitës konfirmohet pranimi i paketës me Kalister, pjesës së cilës është parashikuar 16 korrigu si datë zgjedhjesh, por që është për të limitit kushtetues. Ndërsa PS në fund të deklaratës së saj thekson se askush nuk është dhe nuk mund të dalë mbi ligjin dhe kushtetutën.